Kamariria nga San Diego, e cila u përfol si e dashura e re princit Harry të Wellsit, përgunjështroi lajmin duke thënë se nuk ka patur kur marrëdhënie intime me të. Jessica Donaldson deklaroi në një intervistë për Sunday Mirror se e kishte njohur princ Harryn gjatë një kursi ushtarak, por se mes tyre nuk kishte pasur asgjë më shumë keq konsumimi të një pijeje së bashku. Ditët e fundit u fol për një lidhje të Harryt me vajzën, por në faqen e saj në Facebook, Jessica deklaroi se nuk ishte qenë ajo, por një tjetër femër. Ai është shumë i ëmbël, më pëlqen shumë, por ai u sol si një zotëri i vërtet. Është një djalë normal që ishte në një hotel për të pirë disa bira me miqtë e tij, tha vajza. Ajo tregoi se pas një ftese drejtuar saj dhe dy shoqeve, ata kishin dalë së bashku për të ngrënë mëngjes dhe më pas për të pirë diçka. Pas ndarjes nga e dashura Chelsea Davy, princi 27 vjeçar është single. Ai do të qëndrojë në Kaliforni për 2 deri në 3 javë, përpara se të zhvendoset në Arizona për të vijuar shërbimin si pilot helikopteri. Historia e Jessica Donaldson bizotroi faqet e gazetave britanike për shkak të ngjashmërisë së kamarieres me Pippa Middleton, e cila u përfol gjithashtu për një lidhje me Harryn. Now if I give you me, this is how it's got to be. First of all, I won't take you cheating on me. Tell me who can I trust if I can't trust in you. Një nga hitet e saj të hershme, If You Had My Love, e ka emocionuar këngëtaren Jennifer Lopez, e cila u përlodh gjatë një koncerti, teksa ju rikthye në kujtesë dashuritë e dikurshme. Lopez ndodhej në një koncert në Connecticut, kur zëri u drodh teksa prezantoi atë çka do të këndonte, kënga e fundit e dashurisë që kam shkruar, tha Jennifer. Artistja u përfshi nga emocionet që e detyruan të ndërpriste këngën disa herë për shkak të qarrës. Spektakli i 42 vjeçares vijoi me këngën Until It Beats No More. Në skenë u ngjitën balerinat që përfaqësonin meshkujt e së shkuarës së saj, Ben Affleck, Chris Judd, Puff Daddy. Jennifer realizoi një lloj udhëtimi në kujtesë në skenën e Mohegan Sun. Megjithatë, në një ekran gjigant pas saj u shfaq një foto e binjakëve 3 vjeçar, Mac dhe Em. Frida Pinto zgjidhet femra e vitit nga versioni indian i revistës GQ. Aktoria u shfaq në një version seksi me veshje provokuese dhe buzë të kuqe në kopertinën e revistës për krah personazheve më me ndikim të vitit në Indi të gjithë meshkuj. Aktoria, e njohur për rolin e saj në filmin Slumdog Millionaire, ka realizuar filmin e ri të Michael Winterbottom, Trishna, që do të prezantohet së fundi në Festivalin e Romës. I shkëputur nga një bestseller i Thomas Hardy, filmi tregon historinë dramatike të dashurisë mes një trashëgimtari të një familje të pasur angleze dhe Trishnas, një vajze indiane me origjinë të thjeshtë që lufton kundër paragjykimeve. Shfaqet në Los Angeles premiera e filmit të animuar Machoku me çizme, të cilit i kanë dhënë zënjë surëmrash të njohur të Hollywoodit. Personazhi i shkëputur nga filmi Shrek, Machoku me çizme, është realizuar nga DreamWorks, e cila shpërndau në internet edhe një klip të shoqëruar nga kënga Amerikani, e kënduar nga popstar Lady Gaga. Të pranishëm në premier ishin aktorët Antonio Banderas, Salma Hayek dhe Bob Bill Thornton, të cilët parakaluan në tapetin e kuq. Hayek, 45 vjeç, e veshur me një fustan gjurë çokollat, ndodhej së bashku me të bijën Valentina. Filmi nuk është thjesht për fëmijë, pasi humori që e përshkon atë do të tërheqë edhe të rriturit. Ai tregon jetën e njërit prej miqve të Shrekut, Machokut me çizme, se takimet e tij të dikurshme me personazhet Humpty Dumpty dhe Kitty Softops.